Të dashurat mbjetuara e të mbjetuar të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, zonja dhe zotërit nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në kryeministri në një ditë kujtese e përgjegjësie. Me 14 prill ne nderojmë të gjitha ato gra dhe burra që përjetuan dhunë seksuale gjatë luftës në Kosovë, një nga plagët më të rënda dhe më të heshtura të luftës. Për aq shumë vite, kjo dhimbje disi u fsheh, për shkak të frikës, stigmatizimit dhe mungesës së hapësirës për të folur. E sot, si institucionet e Republikës Kosovës, me detyrimin moral dhe institucional, e ritheksojmë se nuk do të lejojmë që kjo dhimbje të mbetet e padukshme. Komisioni qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit ekziston pikërisht për këtë qëllim, për të siguruar që çdo i mbjetuar dhe mbjetuar të ketë mundësinë të njihet, të dëgjohet dhe të trajtohet me respektin që meriton. Që çdo i mbjetuar të ketë një derë ku mund të trokas pa frikë, një proces që garanton konfidencialitet dhe një shtet që dëgjon seriozisht. Komisioni bashkë me organizatat dhe institucionet partnere janë të përkushtuar që procesi i njohjes së statusit të përmirësohet edhe më tej, të jetë i sigurt dhe i ndjeshëm ndaj përvojave të secilës e të secilit aplikues. Deri më tani janë 1925 raste që është njohur statusi nga komisioni. Por shumë të mbjetuar ende jetojnë në heshtje të ndrydhur teksa përballen me stigmën. Ende hezitojnë të kërkojnë atë që u takon, drejtësi, njohje dhe mbështetje. Dhe këtu qëndron përgjegjësia jonë, për të vazhduar të forcojmë edhe më tej përpjekjet tona të përbashkëta, për të afruar informacionin të çdo person i cili ka të drejtë të aplikojë. Duhet shtuar më tej angazhimin, e duhet punuar më afër me qytetarët, organizatat dhe partnerët për të siguruar që askush të mos mbetet i painformuar apo i pambështetur. Rrëfimet e të mbjetuarave dhe të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë dëshmojnë se të gjitha plagët kërkojnë edhe kujdes shoqëror, edhe drejtësi shtetërore. Ne përkujtojmë se mbështetja ndaj të mbjetuarve është obligim dhe detyre përbashkët e gjithë neve, e cila kërkon përkushtim të përhershëm. Zëri i tyre është thelbësor në proceset tona drejtësisë tranzicionale, që njohin vuajtjet e së kaluarës dhe inkurajojnë për shpresë drejt të ardhmes. Tashmë kemi miratuar dhe bashkë po e zbatojmë strategjinë për drejtësi tranzicionale, për herë të parë pas përfundimit të luftës në Kosovë. Po ashtu po bëjmë dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë me institutin e themeluar, po e mbështesim aplikimin e të mbjetuarve në Komisionin Qeveritar, duke financuar 4 organizatat e autorizuara, Qendrën Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës, Qendrën për promovimin e të drejtave të grave në Drenas, Medika Gjakova dhe Medika Kosova, të cilave u jemi mirënjohës për përkushtimin dhe përpjekjet. Angazhimi ynë i përbashkët duhet vazhduar më tej me ndërtimin e besimit, me përmirësim të më tej të këtij procesi konfidencial dhe të ndjeshëm ndaj përvojave të secilit individ. Me afrimin e institucioneve më pranë qytetarëve që ende hezitojnë të flasin, sepse përtej një procedure administrative, aplikimi për njohje është një hap drejt njohjes së të vërtetës, drejt shërimit dhe drejtësisë. Të nderuar të pranishëm, zërat e të mbjetuarve, të grave dhe të burrave kanë sfiduar heshtjen dhe kanë kontribuar në guximin kolektiv për të përballuar të kaluarën e hidhur. Sot e çdo ditë ne nderojmë guximin e atyre që folën, që dëshmuan, që refuzuan të mbeten të padukshëm, sepse përmes tyre qindra të tjerë kanë gjetur forcë. Andaj, derisa shënojmë këtë ditë memoriale, kujtojmë të gjitha viktimat dhe të mbjetuarat dhe nderojmë qëndresën e tyre që mbi shkatërimin e luftës ndërtuan paqen e tashme dhe të sardhmes.
Të nderuar përfaqësues të institucioneve dhe të organizatave, prania juaj sot na rikujtojnë fuqinë e bashkëpunimit dhe solidaritetit në ballafaqimin me këto plagë të shoqërisë dhe për shërimin e tyre. Andaj vazhdojmë këtë rrugë së bashku me besimin se ardhmja që po e ndërtojmë do të jetë shumë më e mirë për të gjithë. Jemi krah për krah e këmbgulës në rrugën e drejtësisë dhe të barazisë, të cilët janë idealet tona të përbashkëta, të shndërruara në punë të përditshme. Ju faleminderit.